Kritiku italian Ennio Grassi shkruan kështu për piktorin. Agim Sulej është sigurisht artisti më impresionuese, njëkohësisht më rigoroz, i kësaj qosheje kaq surprizuese të juglindjes ballkanike. Shenja Agim Sulej të qëllimisht e plot dhe e ndritshme, anakronike e kështu krejt postmoderne. Kjo ka qenë në natyrën time prej vitesh. Unë që kur mbaj mend në shkollën e vizatimit, e filluar që nga shtëpia e pionerit në Vlorë që ishin dikur, në liceu artistik, në akademi e arteve, bile edhe në karikaturë, po të shikoni ndihet kjo dëshira për të studiuar objektin, për të pasur një objekt për para dhe atë për të gëdhëndur. Është natyrë organike e njëri, dhe në të një shkak të istik të imi ake, si që e kanë shumë piktor. Për fatë në Shqipëri, unë përveç një pedagogu tim të parë, se Valdin Gjaferi që sot nuk është, është në Amerikë, dhe ka ikur si një pjesë e mire e mijëve të një artist që nuk e dhëmë këtu. Ishte në të paktat që mua më dhe tha, e ke armë të fortë, të tha, dhe me thënë, kjo është të këthet karakteristika jote. Në atë kora në Shqipëri ishte në fazën maksimale i realizmi socialist, në të peneli gjërë ato që do t'i gjesh në Bulgari, do t'i gjesh në formën e shtëpive, në Çeki, në Shqipëri, do t'i gjesh në piktorët rusë. Më rrithë një jymë kashi komunizmit që unë isha nuk e pikturoja do t'atë mënyrë. Çdo gjë ishte e kompletuar. Të gjitha këto gjëra unë i shikoja, nuk i gjeja në realitet, pas të punëtoj, nuk më duke aq i gëzuar sa që pasyroj në pikturat e realizmi socialist, më duke i drobitur, më duke i kthej i lodhur. Kështu që fillova pastaj të merrem me detaje, sidomos me peisazhin. Vlora ka qenë një shkollë shumë e madhe për mua për të studiuar objektin, për të studiuar plenerin, natyrën, perspektivën e gurve, siç është dhe një peisazh këtu me të cilën çela ekspozitën, që ka qenë dhe i ekspozuar në fjerën e artit në Kieti dhe Italisë në një edicion të rëndësishëm ndërkombëtar. I ndarë mes pikturës dhe karikaturës, ndërkohë që rëndit një koleksion të tërë çmimesh të para, Sulej shpjegon raportet e tij me këto dy gjini. Krahas pikturës, ju nuk keni rreshtur sëmarje edhe me karikaturë, një gjini mjaft e dashur dikur edhe për shqiptarët, ndoshta vazhdon të jetë akoma pavarësisht se nuk lëvrohet si dikur. Cilat janë raportet mes pikturës dhe karikaturës tek ju? Karikatura ka qenë organike imi dhe unë e kam zbuluar rastësisht vetëm kur fillova Akademinë e Arteve në Tiranë. Ishte e vetme qendër që publikonte humorin e karikaturës në Shqipëri dhe i ka qenë revista Osteni. Ka qenë një revistë shumë popullore edhe dhe pse ka qenë censuruar, arriti gjeti me mjetet e saj t'i shpëton të censurës duke kritikuar në një mënyrë mjaft poetike dhe të këndshme realitetin e asaj kohe. U futa fillimisht si ilustrator, duke ilustruar tregimin Bajmën të Çehovit, ka qenë një cikël atëherë të këtyre, që përktheheshin mjaft bukur edhe në artist, në shkrimtarët e përkthimit. Dhe duke gradualisht pasaj vura re që publiku më kërkonte në çdo numër karikaturat e mia, ilustrimet. Kështu që fillova kalova në kopertinat e para. Edhe me edukoi syrin e kritikës, domethënë duke mos e parë natyrën vetëm si një objekt ideal dhe të bukur për të pikturuar, po dhe për të parë çka kishte, domethënë për të parë brenda botës së njerëzit me gjuhën e saj. E vazhdova karikaturën dhe në Itali gjeta dhe mundësinë sa shkova mora pjesë në një festival të karikaturës ndërkombëtare Eurohumor në Torino. Dhe u prezentova me një valigje emigranti që nuk është pjesëtare në këtë ekspozitë, po që shqiptarët e kanë të fiksuar se gjithmonë më thonë si e ke valigje. Mora çmimin e parë, ishte një valigje që prezanton me dyer dhe ditare me çarrokat të ndera. Dhe ishte edhe një mesazh që unë duhet të vazhdoj karikaturën, se ndjeva në zhuri atje në kolegët që ishte një vepër me pigment artistik. Kështu pastaj fillova të ndjek, kam fituar në Tolentino me tema të ndryshme, konkurset e karikaturës bëhen me tema të ndryshme, t'japin një temë të caktuar. Siç do t'i gjejnë publiku dhe në këtë ekspozitë, janë bienale të humorit që kanë një temë, për shembull si tema e ujit, tema e emigrimit dhe e çon karikaturistin të pikturojë, domethënë të mendojë se çfarë mesazhi mund t'i japi për këtë temë. Pasi ka marrë pjesë jo vetëm në konkursin ndërkombëtare të karikaturës, por edhe në konkursin që u zhvillua në Kosovë nga Nekra, ai mbështet idenë një organizimi të tillë edhe në Shqipëri, ku tradita e humorit të vizatuar ka qenë e dukshme.
Shqipëria i ka pasur një traditë të tillë. Kryeredaktori i revistës Sosteni, Niko Nikola, ka qenë njeriu shumë i zotit që mund të vazhdonte këtë punë të krimtarisë së humorit shqiptar, sepse dinte njifte i granazhin e zhvillimit të karikaturës. Sot, duke e përmendur dhe faktin e Kosovës, është një kosovar mjaft i zoti, Nekra, me gjatë Krasniqi, që organizoi para dy vjetësh me iniciativën dhe unë u çuditë, birem me informacionet me në miqtë e mi më dërguan shikota se Kosova po bën një konkurs ndërkombëtar të me çmime shumë të rëndësishme dhe ekonomike, me titullin Pamvarësia. Dhe gjetja të bësh një, të kërkosh pamvarësi në përmjet humorit, mua më duk një gjetje shumë e këndshme. Dhe fillova ta jetoj, nuk e njifja Nekrën, më duk i zoti vetëm nga gjetja e temës, dhe me të në përmjet një ekspozite karikaturës t'i kërkom pamvarësin, dhe me të dhe në këtë rrugë. Dhe u i granova duke fitova, pas të e ku më njoftuar me e-mail që i dashur Agim ke fitova shumë një parë dhe ma dëguar në Shqipë, mua më kanaru shpesh e-mail edhe kinesqe, edhe në anglisht, edhe në gjurat të tjetë që atë kam bërë vërstisiti për këthej që ke fituar ose një presim ose andrej këthej. Kur më dëguar në Shqipë, në Kosova, dy fjallë që ke fituar Grand Prix një presim, ishte një nga kënajësit që nuk shkëpu dhe do. Përsa i përket temës, që thatë për një ekspozit ose një konkurim të karikaturës botërore në Shqipëri, kjo si ide lindi dhe atë dit nga pyetja e gazetares, por ka qenë edhe e menduar të kun. Mund të bëhet një konkurs ndërkombëtar dhe dinjitozi, vetëm që duhen gjetur ndoshta format për ta organizuar këtë gjë. Ne i drejtojemi shpeshherë Ministrisë së Kulturës, po jashtë i bëjnë edhe me gjejmë sponsor, për shumë mund të gjendet sponsor, firma, ndërtimi, njerës që kanë atë brënda betonit, ju kanë ngelur në një këndë edhe poezije që të me lekët që mundet që të fitojnë të investojnë edhe për artin dhe kulturën. Mund të bëjë edhe një ekspozit, unë e kisha në ide këtë, por nuk u bërë sepse u ndruan drejtor të galerisë kombëtare, një ekspozit e karikaturës botërore me fondet e disa muzeve që unë i kam miq në Itali dhe bej fjallë për në Kune, ata kanë rreth 20.000 karikatura fond, vepra të fitura në vite të karikaturës botërore dhe njerëzve të zotë. Kështu që mund të ishte e këndshme një ekspozit madhështore e karikaturës. Disa vjetë më parë është vlerësuar me çmimin e parë me karikaturën e valigjes bosh të emigrantit në Itali. Por metafora e ti figurative vlen edhe për të si një emigrant që ka udhëtuar gjatë me valigjen e një artisti.